Mirë se keni ardhur. Partia Lirisë akuzon forcat operacionale se kanë ushtruar dhunë ndaj Ilir Metës në momentin e arrestimit të tij. Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë, Teddy Blushi, thotë se Meta është goditur në kokë nga një prej tyre, ndërsa shprehet se disa nga anëtarët e operacionales janë të lidhur me banda të Durrësit. Kemi evidentuar dy persona me precedent penal, me një të kaluar shumë të erë dhe të lidhur me bandat në zonën e Durrësit. Blushi cilësoi të dyshimta edhe automjetet që janë përdorur në arrestimin e Metës. Është ky automjet nga i cili ka dalë edhe një nga banditët me kapuç që ka kërcënuar me armë qytetarët që filmonin. Dyshimet e arsyeshme janë që kemi të bëjmë automjet që nuk përdoret nga policia e shtetit, sepse policia e shtetit i ka automjetet e identifikuara. Duke mos i kursyer akuzat ndaj policisë së shtetit dhe drejtësisë, Blushi pati një paralajmërim të fortë për kryeministrin Edi Rama. Nëse Ilir Metës i ndodh gjë brenda ambienteve ku është izoluar, përgjegjësia do të jetë e tij personale. Jo vrimiu, po as vrim gjilpore nuk do gjej. Zjarin që Edi Rama dhe Altin Dumani po i ve vëndit, do të digjen vetë të dy. Sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë thotë se ndaj kryetarit të kësaj force politike, Ilir Meta, nuk ka asnjë provë që implikon atë në korrupsion dhe se arrestimi i tij është bërë me urdhër politikë.